Jemi me zëvendës trajnerin e Sigal Prishtinës, Andin Rashica, për të marrë disa opinionet të ti sa i përket ndeshës së sotme. Zëvendës trajner, pam një gjuajtje, një efikasitet shumë të ullët se i përket gjuajtjeve nga distanca, vetëm një treshe në 14 tentime. Ishte kjo një mbrojtje mirë e perimetrin nga skuadra yllit, apo ishte thjesht një humbje koncentrimit e lutarve në momentet decizive? Po, nuk është era poshtë që është në ndodhë. Kjo përqindje dëpë të shutit për tre pikë, ka pas përqindje dëpë të ndeshët e kalume, mirë po mund tëmë që ndoshta organizimi jo i mirë në fazën e sulmit edhe pozicionimi i duhun për shut ka bërë që kemi kse përqindje ka që dëpët. Nuk ishte vetëm qështja e përqindjes së dobet, patëm edhe 15 kërcime ofanzive të skuadrës së Prishtinës, ku shënuat vetëm 9 pikë nga mundësit e dyta. Pra në total një ndeshje jo dhe aq kualitative, jo vetëm nga Prishtina mirë, por nga të dyja skuadrat. Cili mendon se ishte ndoshta gabimi që Sigal Prishtina sot nuk arriti deri në sekondat të fundit të mbaje me skuadrën e yllit? Po, për dy skuadrat ka qenë ndeshje tensionuese, që dyjat po kërkojmë ngritje sa më të lartë në tabelë, edhe për atë arsye tensionet e mëdha shkaktuan edhe gabimet cilat ndodhen gjatë ndeshës. Mi po prapë se prapë që të dy ekipet janë angazhu edhe kanë lu mbrojtje te për agresive, mi po prapë se prapë sulmat mirë pati ekipa e yllit. Andim, faleminderit për intervistën, suksese në vazhdim.